Jemi rikthyer në apartamentin 2XL, Juli. Ke pasur një ditë shumë plotë. Je rikthyer në shtëpi dhe ke nevojë për qetësi. Kam nevojë për qetësi? Po. Okej. Të sugjeroj që të bësh një gjumë të qetë sepse do të kesh ditë lodhshme nesër sërish. Të flë. Po po, të flesh. Okej. Kreshnik, të duhet një vend i qetë për të përgatitur një fjalim shumë të rëndësishëm. O, Jul, Jul, Juli, o, Jul, aman zgjov, aman, o, Lukati, Qa e t'iktu? Sa vi nga qadra duhet përgatisi fjalim se gjithë miletja t'je për mpresin, t'lutam. Qa do këtu më plak? Po s'ka më ku ati është zhurë me ma dhe muzik. Si jam? Oh, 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 kështiko, oh, oh, oh. Ej, dëgjata. Më duhet shpia jote pa tjetër i qetë përgatisi fjalimi për nesër. Do shpintime me përgatisi fjalim? Pa. Zagori shpintime e morin për seks, dhe. Faleminderit dhe për atë për herë tjetër. Oh? Sa të du për fjalim. Tani më duhet, sepse nesër mëngjes dalë qënë sabani. O plak, po pëse shko shpitate më burdo, si mund të shku shjelimin këtu më burdo. Po se, dëgja, vetëm ose bë mua betë me njëri. Mi mori qelsat lullë basha, ka dark me i lirmetën, i lash frigoriferi në gjalla dhe ke prasysh. Kur li lirmeta ha në gjalla, ke prasysh që ndonë. Shpitate, ka në gjalla. Gjo, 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 më mirë, mirë, shiko. Okej, dakor, vetëm shi. Ti do përgatisë fjalim, po mos bëj shumë plak, se do flë. Jo, jo, pa më. Jam qenë 6 mjesit nesër për punë, ha? Vetëm ti mos gërhit, lutem. Jo, nuk gërhas, vetëm ej, qetësi. Nuk duk shumë. Ej, ej, nuk duk shumë. Nuk duk shumë. Nuk duk shumë. Pa më. Ja, fli, fli. Ha? S'ka stadium. Rrasja gjumit për 7 palqefe. Qetësi, ha? Më pëlqej ajo, kollare Leila. Është mavi, jo Leila. Hajde gjum tomat. Hajde, rof, not them. E, Jul, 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 Jul. Omër që kamër, burë, ha? Dy copa letrë dhe i stilo laps, pa gjithotë. Sa ti i këna bo me fara, ka usha djetë. Urdo, vetëm me qëtësi, ha? Kreshnik, e, se du me fjetë, profesor. Pa tjetë, pa tjetë, me qëtësi. Unë, dakord? Rasja gjumën. O, Jul! O, mërë, ho, që ka! Që ka, mërë burë, mo! Pa mërë, dëgjo. O, që ka, më sferë o brobi, mërë burë! Vetëm një fjallë, ose i fjalli sa të hapë, se ti e di po sa i apë gazë, në glalë jotë. Ja, ma, vetëm i fjallë. Pashë, do, pashë. A do të dalë të themun? Pa e, mërë, mama, filloje, të! Të? Të! Të si Tirana. Të nderuar, qytetar, Julian. Homër kreshnik, mërë, mosëm qëma. Për e ti unë të presa ndej ti flek këtu në salon. Po ku të shpleme, këtu ne kanë vonë produksion shtratin. Për e ti sem të rezit presë ndo, qysha. Na, jo, s'ka që, është me mu, është me mu. Së në kishka ju në shpima. është me mu, moj. është me mu, moj, jo, jo. Së në mesinatës është me ty, mërë. është kard me... Të nderuar, qytetar... Të Tiranës dhe gjithë Shqipëris. Dhe gjithë Shqipëris. Kaq zdimë, kaq. A i të që do bëj fjalim, neve jemi këtej për qefin tonë. Ok, kjus në shqetson, do me thonë. Nuk në shqetson, plak. Ok, mirë, mirë zemërë. Êshtë e dashura që do bëjt brua. Mirë, nuk të shqetsojnë dhe besoj se nuk në shqetson edhe tje. Vazhdojnë, jo mbuloni. Juli. Jo, do flemë, jo mbuloni, do flemë, do flemë. Juli, do flemë, një sekundë, plak. Mos shqish me bish syrje, se... Hajde këtu, hajde se keni... Larkë syrit, larkë zemrës. Qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipëris... Hajde tani të bëjmë dashuri se keni 4 muaj... Që keni 4 muaj zë bëni... Dashuri...
Qa kam? Po të shia, do bëjmë fjallim apo seks më? Po ne kena punë tonë më dha. Po ti nes të shetrojmë ti më dha. A mi le çelsat o vlla. Po t'lash çelsat, po s'do t'le edhe shpinë tash. Ti vazhdon punën tonë, ne punën tonë më. Ç'kemë ne ti? Po çelsa krevati është including o vlla. Mëshme. A ka mundsi lëre për nesër, a mund ta shkruaj ky? U lutesh. Qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Tu nga çadra jemi mbledhur. Jemi gati për protestën. A ti hiqi komën, tash hiqi komën. Po ti kush e ngacmoi? Po hiqi komën. Prit fol. Ma, mirë. Foj kaq. Na dërmove drejt mo. Qytetar të heqim këmbë. Ej, o Jul. Po tani do bëjmë muhabet komën. Na fal plak, na fal. Na fal po ka kohë që se përdor presipin. Bisian, të bezdis çdo gjë te komshin. O Julian! O plak! Do heqesh atë DVD-n e kështë me ju të kam jorë që gjoj plak, tër, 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 tër. U lë burë, ora një më djetë e natës plak. Mirë kur vene i godës bukur, a u, Albano, thuj për, o kresho, o njik, o i mod, o ku që zi, o black and red, black and red, je i mod plak, yes, yes, Shqiponia, je gigant plako. Vedëm, du të mi gjo, ti nuk je o ti arë, dale. Ej, madhë, madhë, se bëjsh aka... O, Julian! I këtë shi. O, i që pa, të shi karme shkuj fjallik, i këtë shi. Ej, kështik, je legend plak, kur bërtet kam fiksim. E gjithë poplu i këshu thot, daj. Je pitat. I që mërë. O, i këse më të zive jetën, i këtë. Shkrujt i aty. Qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipëris, këte nga qadra në mesin e bulivardit, hiqni DVD-te... Ej, qa ishte kjoj palë më vla? Kush mërë plak? Po më quti DVD mërë plak? Jo mërë burë. Jo mërë burë, po di qërë... Po vla, zërë im gjasi DVD-e... Po shfanë si jotë, po qënë si kata, që të lutëm shumë. A ka mundë si vazhdo fjalimi se edhe ne... Eliona, të është ndërprerë filmi që po shikoja. Po paske më shumë kom shi njëra se në qadrë. Po a ka mundë ti... A ka mundë ti kështë pa shkru tjetë këto? Hajtë mi gotë, po... Hajtë të shkrujmë. Halja se na frymëzoj, se po shkrujmë dhe fjalim më ndajtë. Hajtë mi frymëzoj e ti mi frymëzoj. Po për një treshëm. Piro Qako! Jo. E, syzët i kam si të piro, si jam kreshnik spahion. A, po më falë, falë, atë doja të toja. Ma, Niku, po, po që kemi? Mirë, ja, kegji po shkrujmë fjalim. Fjalim? E, gjo, e di që po shkrujmë fjalimin, po, a da në pinë një kafe gjithëmon ka pasu fiksim të pinë një kafe me të? Jo kafe, jo dreka, jo darka, vetëm qadrë. Në qadrë, ose pas qadrë. Okej. Të presë të qadrë, dhe më të? Po, ikë të qadrë. Okej. Herë tjetër, meri qadrë plajë, ta keshë. Hajde, na falë, të nderuar qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, kafe të qadra më, ej! Ha, mor plak, mor burë më. Qfar më? Ti interferon njerëzit, ha? Ske faj. Po atë the vetë lëre, se deshe... Albano, ke probleme që nga lindja. Edhe jërë, nga fillimi. Të! O kështi që pa ju, o mbret i botës! O mbret, o shpirtë, o mbret, o mbret! O mbret i mbretërve, o alianca, ku që zi! Ku që zi! Ku që ti! Ku që ti! Ku që ti! Qo kjo më të dajë? What of this? What of this? Të kemi fiksim si fis! Të kemi fiksim si fis! Kemi votuar të gjithë për ty, kreshnik! Të betojmë në 2013-ën 90% të votave t'i dha fision 5 vota! Që more gjithsej! Betojmë dha! Që i qyrë që të gjeta! O më pëshoj zëmra në no! Kreshniku në no! Kreshniku në no! I plakë! Dhe gjo, a marrë ka vetëm një amanet! Se po shkrua no! Më ndimo të vide unë aljantë ku që zi! Nuk bëjdo të shqiponjën, va, si e bëmbeqë! Në no! Unë kam një problem, va! Se kreshniku e ka këshu, Elvana e ka këshu! Elvana se ka ta mama suse, e ka që më ndryshe, po! Ha, digjo!
Dhe gjo, kreshnik. Unë si do që ti e cite Elvana si të nëse bëj dobla se, tip se... Se unë kam lindë me një defekt në lindë, jam e dy të djafta dhe s'më delë, se bëj dobla. A dhe bjeri dy beku si Elvana. Ti bjeri dy beku të? Se... Qa thua mo, qik e këto bjeri dy beku si Elvana ti? Ore, më ndimo pak si ta bila se ngele me dy djafta s'më delë, që si më delë, si sor. A tëre gjithmon djafta. Shpëtova! Shpëtova! Shpëtova në no! Na! Jam shumë i lumtur për qytetar të Tiranës. Ka mundsi ofti, le të shkoj tamam. Kiki më under në vdekje me kësi spaju. Albano, ulu aty, ulu aty. Ka mundsi? Pushoti, pusho. Çmendëm. Prithojt. Qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Andrea, të ka humbur trajneri. Of, diqa. O, ju, a do ma dëgjosh pak fjalimin? Ku vajti, ku? Ku është ai? Që kam? Këtu jam, or. Po jo më josë, të kërkoj ty, unë kërkoj atë trajnerin e boksit. Qa bok, to, ma. Që pun ka me ty, unë? Po plak, që, a ka mund si disë, kemi pa trajner? Po e këtë ditë për jashtë atë shimë. Më thaj që do vi trajneri boksit. Po trajneri për jashtë. A ka mund si di, orë ti, se shumë por nga bëni jo. Në regullë? A, po këta i gjeti gjëmta, ku der kështiku vinde këta? Ikes duke në ndër. O Jul, me që më duhet më japësh një mendim si artist, ta mbaj i fjalim. Po, thuje që të themun. Vetëm atë shkoj para pasqyrës se këta e kanë kryetarin tullat se gjithë kohën merren me flokët e mia dhe. Po. Të nderuar qytetar të Tiranës dhe Shqipërisë. Boll ndenjët në çadër bjerin i qeverisë. Dhe lopët franceze jetojnë më mirë se ju. Dilni në miting. Merni dhe një hu. O të mashat të ligat. Edi dhe Sajmiri i fusin veç viza, ku që zi me plisa, ti largojmë këta pisa. Bol me thirjet posht e dirama, aq posht sa karan, nuk e qon as nana. Belaja Shqiprin se dim nga e poli, 4 vjeç veç palma, rrugët na imbolli. Haram kush dvotoj me 1 milion shuplaka, krye ministris duhet vën flaka. Qoni shqiptar nga gjumi qoni, për një Shqipri etnike, ku që zi bashkoni. Zonja dhe zotrin, kjo ishte kreshnik Fahir. Bravo, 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 bravo.